Në bazë të parashikimeve për situatën hidrometeorologjike të përkeqësuar përgjatë bregdetit shqiptar, përgjatë datave 9-10, duke filluar nga ora 14 datës 9 në drejtimin jug-jug-juglindje, jug-jug-perëndim, me forcë deri në 7-8 ball deri me lartësi dallge 2.5 deri në 4 metra, kërkohet marrja e masave. Me qëllim parandalimin e për çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, kërkohet bashkëpunimi i të gjithë subjekteve që veprojnë në fushën e detarisë për të marrë masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë së ekipazhit me mjetet lundruese. Anijet e transportit ndërkombëtar, detar për pasagjerë dhe automjete në linjën Durrës-Bari-Durrës dhe Vlorë-Brindisi-Vlorë ditën e shtunë do të vazhdojnë të operojnë normalisht sipas destinacioneve përkatëse. Trageti i linjës Durrës-Ancona-Durrës do të operojë ditën e diel. Ditën e diel, në datën 10/3/2024, do të ndalohet lëvizja e anijeve pasagjerë në linja ndërkombëtare Durrës-Bari-Durrës dhe Vlorë-Brindisi-Vlorë. Përmirësimi i kushteve hidrometeorologjike të përkeqësuar për mjetet e vogla, lundruese dhe peshkimit do të jetë vetëm pas orës 22 të datës 11/3/2024.